Eksperti Amerikan për Ballkanin Perëndimor, Alon Ben Mir, tha se Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian nuk janë kundër çdo gjëje që Kosova dëshiron të bëjë. Sipas tij, ata duan vetëm koordinim. Edhe pse mbyllja e 9 postave serbe në veri të Kosovës nuk ishte e koordinuar dhe e rënd dakord paraprakisht, kjo tregon se SBA dhe BE janë thjesht jo kundër çdo gjëje që Kosova dëshiron të bëjë. Ja për çfarë unë hidhërohem është se kryeministri Albin Kurti shpesh shfaq edhe pse për qëllime të mira, një dëshirë të fortë për të vepruar pa konsensusin e ndërkombëtarëve. Unë vazhdimisht kam avokuar që qeveria e Kosovës duhet të koordinohet në maksimum shtrirje me BE-n për çdo veprim apo mas që mund të komplikoj marrëveshjet me Serbinë, deklaroi eksperti. Bashkimi Evropian dhe Amerika janë mbrojtësit e interesave dhe fatit Kosovës, tha Mir dhe shtoi se të gjitha lidhen me dizajnin për integrimin në Bashkimin Evropian. Në fund të fundit SBA-ja dhe BE-ja janë mbrojtësit e fundit Kosovës. Interesi dhe fati i vendit është shumë i lidhur me dizajnin për integrimin në Bashkimin Evropian. Gjëja fundit që duhet të doj Kurti është të detyroj BE-n dhe SBA-n që të vendosin më shumë sankcione nëse qeveria e Kosovës vazhdon me njanshmëri dhe veprime të pakoordinuara, theksoi analisti Alon Ben Meir.